Ne këtu ishim. Ne këtu kemi qenë edhe 2 vjet përpara dhe 2 vjet si sot luli mu fut në çadër poshtë penxherës. E kisha aty te puna. E keni dëgjuar atë shprehje ku thonë po shkoj ke puna babit? E kisha poshtë penxherës ke puna në çadër. Vite më kënote hymnin që me mjes. Më kënote hymnin mjes, më lithte ata turistët që i silte Voltana, Gjelali e Kudiun, ju mante të fjalimin, pastaj ky ikte flinte gjumë, ata pinin birra, vinte mas dite, bëte dhe i fjalim tjetër, i fuse i kënume tjetër hymnin, thoshe shifem i nesër. Edhe qar ishte gjithë historia, nuk futemi në zgjedhje, me këtë qeveri, nuk futemi në zgjedhje me Tiranën, dum qeveri tranzitore për të bërë Republikën e Re. Si përfundim, ne mund të futeshim në zgjedhje vetëm, sepse u dorëzuan të gjithë. U dorëzuan europianët, u dorëzuan amerikanët, të gjithë u dorëzuan. Vetëm unë u dorëzova duke u lutë lulit. Çka më heq, sa jam lutë lulit, 2 vjetë përpara, nuk jam lutë të gjithë njerëzve bashkë një jetën time. Dhe, si përfundim, sekondën e fundit, mori gjithçka kërkoj, gjithçka. I thash ti, hajde, voto vetingun, dhe, kur të mbarojnë zgjedhjet, kush hum, hum, kush fiton, fiton. Kaq. Dhe mos ta shajmë më Shqipërinë gjutë huj se u bëm horë. Ministrinë e mrendshme, Ministrinë e drejtësisë, Ministrinë e financave. Po jo për pritë se ka shumë mësus në Shqipëri edhe juve mësusve i bëni presion, kështu i meri Ministrinë e Arsimit, po ka shumë infermierë në Shqipëria se ti e kupton që ju i bëni presion infermierë, meri dhe infermierët, Ministrinë e Shëndetësisë. Jo për pritë se keni 6.000 veta në punë ke OSHE-ja edhe i bëni presion me pincat e meri dhe pincat. Po shiko se edhe drejtoria burgje, meri dhe burgjet. Po shiko se Aluizni, se Anatolet, meri dhe Aluiznin. Po shiko se Aluizni po është dhe hipoteka, se këtat hipotekës, meri dhe hipotekën. Qa do tjetër? Qa do tjetër? Meri dhe zëvëndës kryeministren, unë po iki nga zyra, dhe realisht që kur është bërë e qeveri, unë s'kam shkuar në zyra si ti. Do dalë në fushat si ty, edhe vazhdojmë. E di po, ti e ke parasysh, komisioni që ndrori zgjedhje, merë edhe komisioni që ndrori zgjedhje, shumicën e ke ti. Po shiko shumica, po kryetari, edhe kryetarin merë, qatë do tjetër, lullë, qatë do ti tjetër, më thuj mu. Vedë mu mos më kërko se jam i martu. Okej, ram dakord. Në regull, u bën zgjedhjet, ju e mani men. Zgjedhje më të qeta, zgjedhje më të rehatshme. Zgjedhje që dhe në Shkodër këtu, unë se mesha më vesh se kush do të sigurisht e garë për të na votu, o socialistët, o ata me dy gishta, gjithë bashkë su më vesh, unë me dy gishta, gjithë me dy gishta, jemi gjithë bashkë, edhe bashkë u bëm, edhe morëm shumicën. Ta shi fajë imën që nuk shkojnë socialistët ke luli për edhe në demokratët ke unë? Unë e kanë fajnë. Ata kanë menu që kjo jep ka të gjitha, po shkojmë dhe ne të marim në gjohë, po e vërteta është që këshu mbaroj historia. Dhe kaloj vera, kaloj vjeshta, erdi dimri, kur ta shti, sa vinë zjedhje, prap, fillon prap, u futemi zjedhje. Nuk du me këtë qeveri, du me qeveri transitore, s'du me Tiranën. O, lull, po pëse më këtë punë kam unë, sa e vinë zgjede t'japë ty gjithë pjeshkat e karamelet. Dhe unë e kam fajnë dhe që të bërë. Ta shti ka dhe i halë tjetër, se s'është vetëm, ka falxoren. Se s'është vetëm është ajo që i thotë, insisto, insisto se shofë një vizë këtu që edhe pak, se është e mbyllur këtu, po ta bësh këshu me gisht hapet. Edhe luni me gisht për para. Ka falxoren. E gjohë sot, më thanë që ishë të thënë falxorja, ja po i them me që pëtote e falë, do bëhen zjedhë parakoshme. Qa ti themë falxorës?
Çfarë them? E ka pan filxhan, ka marr funë apo? Ka marr funë, është e prerë. A thënë filxhani, ka zgjedhje parakoshme. Zgjedhje ka ndalën 30 qershor. Ata nuk u regjistruan zgjedhje, nuk e di a do ketë, a të gjithë kryetarët e bashkive do shkojnë pas tyre, po ata të bëjnë çfarë të duan. Ne në 30 qershor këtu apo ku diun ku do vendosini ta bëni festën, do të marrim bashkinë e Shkodrës. Demokratëve të mërzitur i them, rruni gomat, mos ju marri gomat flamurit, ja u djegi, se përveç gomave tuja, që mund t'ja u djegi, as i gjë tjetër s'bën dot. As flamurin Shkodrë, as lulin gjithë Shqipërinë. Dhe s'ka filxhan që e përmbys fatin e zgjedhjeve që i shkruan populli me votën e vetë. Nuk ka filxhan. Nuk ka filxhan. Nuk mund ta bëjmë ne demokracinë